Shefi prokurorisë të me kundër korupcioni dhe krimit të organizuar Altin Dumani, gjatë një konferencë të zhvilluar nga OSOBE, është prej është të shritur vigilenca ndaj krimeve që kanë si prapavi korupcionet të funksionarve publik. Në një të ku të pranishën nishim prokuror dhe gjyqtar, a i tha se rritja kapaciteteve njërzore kanë dikuar në rritjen e performancës e jetimeve. Spaku ka kushtuar një vëmëndit të veçan vebrave penale e kryer në kuadrë të korupcionit të funksionarve publikë ku përfshien dhe ato në fushën e prokurimit publik. Qasja e re e ndjekur konsisto në rritje në efektivitetit të jetimeve në përmjet rritjes e kapaciteteve njërzore, kërësisht në fushën e jetimeve financiare. Nga ana tjetër tha i, formulimi ligjori veprave penale për katëse mund të ketë nevoj për përmisimet të mëteshme, tranimi o së bëhes, synoj rritje në tërsi të kapaciteteve të prokurorve të spakut dhe të gjukatave të posaqme, për të kryer hetime për korupcionin e nivellet të larta dhe grupe transnacionale të krimit të organizuar.